Greqi, 51.000 vende pune sezonale. Ndonë se nivelli papunësisë sektorit në Greqi ka përshifrën 64%, ata refuzojnë të bëjnë punë sezonale. Në pamundësi për të gjetur krahpune mes grekëve, autoritetet vendase kanë hedhur syt nga shtetet jo anëtare të BE-s për më shumë se 51.000 vende pune të lira. Shqiptarët duket se janë më të favorizuarit për të punësuar në sektorin e bujqësisë, me punën në fusha, por dhe në turizmin bregdetar dhe peshkimin. Nevoja të vendit kërkojnë saktësisht 51.145 punëtor që do të kenë lejë qëndrimi dhe pune, si dhe siguracione shoqërore për një periudhë kohore të paktën 6 mujore. Kjo shifër është prolllogaritur për këtë vit dhe 2018-ën. Ministritë e Politikave Emigratore, Ekonomisë dhe Zhvillimit, Ministria Jashtme e Punës dhe Politikave Ishullore kanë firmosur një marrëveshje për të punësuar punëtor të huaj dhe kanë nisur procedurat për sigurimin e lejeve për ta. Lejet e punës janë për 6 muaj në vit për punëtorët e fushës dhe 11 muaj për ata në sektorin e peshkimit. Nevojat më të mëdha për të punësuar të huaj janë në Greqinë veriore dhe shifra më e lartë kërkohet për punë në toka. Grekët që banojnë në zonat ku ka nevojë për punëtor nuk tregojnë interes. Kushtet e vështira të punës së krahut, shpresa për një punë më të mirë dhe kërkesa pretendimet për një pagesë më të mirë, duke se dekurajojnë të papunët. Sipas marrëveshjes, punëtorët që do të vinë nga vendet jashtë Unionit do të paguhen 20-25 euro në ditë. Për më shumë info, vizito www.punsohu.eu.